destoqet e kromit në Bulqiz prej viteve që janë kthyer në thesarin e vetëm për mbijetesën e banorëve të zonës. Punës për mbledhjen dhe më pas shitjen e kanë shpëtuar as fëmijët që shumë herë detyrohen të braktisin shkollën dhe lodrat për të siguruar të ardhurat për familjet e tyre. Si të gjithë banorët e zonës, ata kanë dëgjuar për fatkeqësitë shumë tanë më njëherë, por kjo nuk i pengon të ngjiten çdo ditë në masivet e kromit duke rrezikuar seriozisht jetën e tyre. Nuk e di se kujt është. Këtu nuk na lënë me punu rojet, vim mas dite për kapi 5.000 lekësh ose 10.000 lekësh, por nuk na lënë rojet. Ne në një 50 kile. Sa shitët kile? 120 lek. Erdhi policia nes na lënë, na thonë se hikni se vredni. Kromin e mbledhur, fëmijët e shesin në firmat private që administrojnë stoqet e mineralit, të cilat më pas e tregtojnë ato jashtë vendit. Vitet e fundit, vlera e kromit në bursat ndërkombëtare ka njohur një rritje të madhe, duke bërë që kompanitë minerare të rrisin ndjeshëm interesin për vende që përveç pasurisë së kromit garantojnë edhe krah të lirë pune, pavarësisht moshës dhe kritereve profesionale.